Pas shpalljes së rezultateve fillestare, kandidatja Gordana Siljanovska-Davkova premtoi se si presidente do të punojë për të krijuar unitet. Ajo bëri të ditur se do të bashkëpunojë, siç thot, me partinë që i ka propozuar, por edhe me opozitën. Sipas saj, presidenti duhet të jetë person jo partijak, ndërsa rezultatin e rondit të parë ka vlerësuar si frymëzues. Ndonjëherë edhe më vjen turp. A ka mundësi se kaq shumë njerëz të reagojnë kështu? Nuk mendoj se jam e veçantë në shumë gjëra, vetëm e di që atë që e premtoj do ta bëj sipas mënyrës time, tha Gordana Siljanovska-Davkova, kandidate për presidente. Steho Pendarovski nga ana tjetër theksoi se nuk priste avantazh kaq të lartë për kundërshtarën e tij. Ai thotë se nga sot nis nga e para dhe pret më shumë mbështetje në raundin e dytë. Pres një numër dukshëm më të madh të qytetarëve të njohin konceptin që unë e promovoj në periudhën e kaluar dhe me të cilin publiku Maqedonas është i njohur mirë, shtet demokratik dhe prosperues, pjesë e integrimeve euroatlantike, i barabartë me të gjithë të tjerët dhe brenda, natyrisht ruajtjen e boshtit jetik për stabilitetin dhe sigurinë e Maqedonisë, gjithësisht marrëdhëniet ndërretnike, u shpreh Stevo Pendarovski, kandidat për president. Si pas kandidatit në pozitën e tretë Bujar Osmani, Fronti Evropian është lokomotiva për të ardhmen evropiane të vendit. Ai tha se vota për të dhe për frontin është amanet për të ardhmen. Nga ana tjetër, Arben Taravari theksoi se dalja masive tregon se ndryshimet kanë filluar. Sot shqiptarët, turqit, bosnjakët, romët treguan se ata vetë vendosin për fatin e tyre. Dhe ne u japim fjalën se askush kur në kurës nuk mund të vendosë më në emrin e tyre. Vullneti është i qartë dhe duhet respektohet nga të gjithë. Bashkuesit tan janë ata që e kanë në dorë fitore. Jemi të gjithë këtu dhe do të garantojmë secilit vot se do të jetë sigurt dhe vullneti demokratik i qytetarit do të shprehet ashtu si duhet. Vota e shqiptarëve nuk duhet të preket. Tërmeti nisi sot me pjesë masive, por dridhet fundit do të jetë në 8 maj kur janë zgjedhjet parlamentare.